në një botë pa diskriminim. Djemtë dhe vajzat kanë qasje të barabart në arsim, pavarësisht statusit të tyre social apo çfarë do statusit tjetër, komunitetit që takojnë apo aftësisë kufizuar. Fëmijët me aftësi të kufizuara kanë mbështetjen për të gëzuar të drejtat e tyre në mënyrë të barabartë me tjerët. Nuk ka punë për djemt dhe punë për vajza. Të gjithë të rinjt mund ta zgjedhin vetë profesionin që dëshirojnë ta ushtrojnë. Gratë dhe burrat janë të barabartë për të mbajtur pozita menaxheriale e për të qenë udhëheqës. Të gjithë marrin pak të barabartë për punën e njëjtë. Burrat e gratë kontribuojnë në punët e shtëpisë, marrin pjesë në çështet familjare dhe në kujdesin e fëmijëve në mënyrë të barabartë. Respektohen pikpamjet politike, mendimet dhe besimet fetare të të gjithëve dhe çdo kush gëzon trajtim të drejtë të barabartë në gjykatë. Të bëhemi pjesë e një bote pa diskriminim. Pranoni dallimet, respektoni njëri tjetrin. Lajmëroni diskriminimin tek institucioni i avokatit të popullit në numrin pa pagesë 0800 15 555 ose duke shkuar personalisht në ndonjërin nga zyrat rajonale.